gjithë disa shkaqe në, në siburim të një ngjarje. Dhe po, unë mendoj që një shkak për këtë vendimarje mund të jetë shkaku puro legal. Dhe më thënë që legalisht i takon të Partisë Demokratike. Takon e shumë arsye. Në fund të fundit partit janë edhe çështje fryme, çështje numrash dhe u provuan në këto 3 vjet që Partia Demokratike i takon të më shumë ti Berishës. Së dyti, ka një faktor tjetër që ka qenë ndikues që është shantazhi ushtruar mbi gjyqtarët. Edhe ky është një faktor real. Do të thonë, ç'mund bëj shantazh një plak 80 vjeçar që s'diku ka kalamajt e vet, jo më diku ka. E kemi diskutuar këtë ka... gjë, e kemi diskutuar të gjë. Berisha nuk është Berisha, Berisha është një grup pushteti ekonomiko-politik. Ku e ka? Ai unë mendoj që ai ka qenë pushtet juridik po, pushtet ligjor po, pushtet gjykatës po. Po jo, nëse ne nëse janë të vërteta gjithmonë ato që thot ato që thot ata që kanë shpallur non grata apo jo që e korrupsion masiv. Korrupsion masiv. Por ja u ke 17 pallata apo 14 seancë. Ato janë vetëm ajo që duket, por pra unë imagjinoj që ai vet njerëzit e afërt me të kanë krijuar dhe pushtet ekonomik. Pushteti ekonomik i ndihmon për të mbajtur dhe pushtet mediatik, televizione etj. Dhe përpasoj të ushtrojnë ndikim kërcënues edhe qoftë dhe fjalimet e tij nga dritaret çfarë kanë qenë? Kanë qenë një si thosh roman me kapituj të ndryshëm shantazhi një herë ndaj bashkisë, një herë ndaj gjyqtarëve drejt prokuror. Pra, ky është stili i tij të bërit politik. Profesori e di më mirë se cili është stili i tij. Pra ai më shumë shkatëron si rregull se sa ndërton. Ky është faktori i dytë, faktori i tretë është që shkon qofse pa qenë determinist apo konspirativist, perëndimorët amerikanët posaçërisht kanë arsyetuar që nëse do të vazhdoni me këtë gjendje të zvargurit, që Berisha që Basha do profesion dhe legalisht PD-n, por ama nuk do ngrihet kurrë në dyshifror si shtatë ju. Sondazhet e tregojnë këtë. Ndërsa Spaku, si perceptimi jon, është po, ndërsa Spaku, ndërsa Spaku po vepron edhe nga krahu i opozitës, atë kjo do ishte një goditje e rëndë. Okej, mund parasysh gjeopolitika ta mund të ta favorizojnë qendrimin e Ramës në pushtet. Parasysh se ai është një lloj garanti i stabilitetit në rajon me qasjen e vet që ka edhe vizavi Serbisë, edhe vizavi Vučićit apo se dy shtetet që mund të bëjnë konflikt në Ballkan. Shqipëria apo shqiptarët, dy kombet janë shqiptarët dhe serbët. Dhe serbët, patjetër. Kështu që në një kontekst të tillë, do të thonë prit se duhet një lloj dukje demokratike, dukje plurale. Dhe në këtë dukje plurale të kishte logon Basha, do të thonë që të zbarrite Berisha, të ishte destruktiv për shkak të frustrimit nga që s'kishte kështu përfaqësim. Atëherë kjo do ta pasivizonte edhe Spakun. Spaku nuk mund të godiste vetëm nga një krah në momentin kur edhe juridikisht vulej takonte Bashës, pra një faktori që ishte më i moderuar. Dhe në këtë kuptim mendoj që po, si shtatë dhe ju, perëndimorët kanë thënë po mirë, le ta marrë këtu. Mi po në ndërkohë çfarë pritet në lidhje me Berishën? Pritet ta zëmë që mbas 10 ditësh shqyrtohet çështja e mandatit të tij. Pra mund të kemi zhvillime. Ka shumë fare aty, thjesht lidhet komisioni mandateve thotë eksakt, kjo është një goditje e rëndë për të. Pra në tërësinë e goditjeve që mund të prishte opozita, edhe de jure jashtë politikës. Kështu që ky arsyetimi që bëra unë i mbështetur multifaktorial, pra me disa variabla që kanë përcaktuar këtë vendim të gjykatës, mund të si thosh të vërtetohet nga qendrimi i LSI-së. LSI është humbur e madhe e këtij vendimi të gjykatës së parë sepse për shkak të hipjes në kurrizin e saj të fakt të grupit të Berishës, pra në logon e saj, ata mundën të kishin siguruar për profesion. 50% do ishte kërkesa paraprake Ilir Meta. Ndërkohë veprimi për ta pranuar të shtëpia Iliris. Veprimi i vetë sot është Ilir Meta që do të kërkoj të futet. Po veprimi po ashtu veprimi eventual i Spakut është më, do të thënë ka po themi hapësirën më të lirë për të goditur nga një krah Berishës mund të goditet edhe për shkak të moshës. Pra gjithë këto jam mendoj janë arsyetime që ngjajnë deterministe, ngjajnë konspirativiste, por janë realiste. Në po, janë realiste pavarësisht se do duhet të thënë që morali pasaj është po, tjetër. Po, jo, po duhet të thënë Shtetet Bashkuara të Amerikës ndoshta kanë më shumë ndikim te Spaku dhe jo te gjykatat e zakonshme.